Nëse dëshiron të prekësh qiellin, mund të fillosh nga malet e Shqipërisë. Është pikërisht vendi ynë që me sa duket i ofron disa nga destinacionet më interesante në momentin që duam të eksplorojmë sa i përket maleve. Dhe të gjithë e dim se përposht të gjithë adrenalinës që mund të përfitojmë, kanë përfitime të shumta të tjera sa i përket edhe pjesës emocionale e psikologjike. E megjithatë, për të folur më shumë edhe për të kuptuar të gjitha informacionet se ku duam të shkojmë ne dhe cilat janë ato vende që mund të prekim, un kam shumë kënaqësi që ditën e sotme të kem një guide profesioniste, një punonjës sociale dhe një real estate së fundi. Albiona Mucojima, ju mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit shumë edhe për prezantimin gjithashtu në gjithë këtë morinë e gjërave që bëj unë, gjëja që bëj me guida turistike dhe me natyrën e Shqipërisë. Është ndër ato që mbarti një ndër pasionet e mia më të mëdha. Kështu që faleminderit për pjesën. Të lutem, kënaqësi. Unë dua tani të futem direkt në temë. Nëse duam të shkojmë dhe të vizitojmë malet në këtë formë, nga mund t'ja nisim dhe cilat janë ato destinacione që Shqipëria i ofron? Me thënë drejtën, absolutisht Shqipëria është jashtëzakonisht shumë e pasur në pjesën e eksplorimit të maleve, të asaj pjese të rrugëtimit që quhet kategorisë hiking. Nga mund ta nisim. Mund ta nisim nga shumë destinacione, por gjithmonë nëse je një fillestar, do ta nisësh nga majat më të vogla. Do ta nisësh fillimisht me këto shëtitjet që ne i themi, praktikisht afër rreth rrotull Tiranës, për personat që jetojnë në Tiranë normalisht, sepse për të tjerët ka destinacione të tjera më tej, por që gjithmonë çdo gjë vjen me mas. Pra do ta nisim me një destinacion që nuk mbart një lartësi shumë të madhe apo një kozgjatje shumë të madhe dhe po ashtu niveli i vështirësisë së ngjitjes të jetë i thjeshtë. Do me thënë, jo i moderuar, po i thjeshtë, edhe pastaj aty personat filloj dhe e kuptojnë vete nëse është diçka që u pëlqen, apo ose nëse është diçka që për ata është too much. Për ata që u pëlqen, ma beso që nuk dalen më, fillojnë dhe ngjisin në shumë maja. Rreth rrotull Tiranës, do doja të përmendja për shembull një nga destinacionet hiking shumë të shkurtra, për pjesën e ngjitjes që është shkëmbi i Bovillës. Ajo mund të jetë një ndër destinacionin që mund të nisim, pastaj më vonë kemi malin e Fagut që është afër Shëngjergjit në pjesën e malësisë së Tiranës dhe ai jo me një, po them, jo me lartësi shumë të madhe, por gjithsesi, nëse ti e sprovon veten për shembull në Bovillë dhe të pëlqen, mali i Fagut ja super vlen, sidomos stilin e vjeshtës. Pra këto, pasi mbaron një fillestar me të gjitha këto sfidat e vogla që mund të jenë fillim, më pas vin destinacione të tjera. Patjetër. Për dikë që nuk është më aq fillestar, cilat janë ato destinacione që mund ta shoqërojnë? Atëherë, do filloj për shembull me majën e Veleçikut, që është jashtëzakonisht shumë e bukur. Palamara është shumë e bukur, mali i Gramozit po ashtu. Kalimi Valbon Theth është një ndër kalimet që në fakt po them për shkallë vështirësie, ka mbi, do të them si shkallë vështirësie është mbi shkallën e asaj që ne e quajmë të moderuar, që do të thotë ka një kozgjatje minimalisht prej 6 orësh, gjithmonë varet unë flas në grup, domethënë sepse shumica e guideve realizohen në grup, varet gjithmonë nga hapi i grupit. Kështu që mesatarisht është 6 orë nisja nga Valbona për në Theth. Kalimi Valbon Theth po ashtu është, domethënë si destinacion jo vetëm që tërheq jashtëzakonisht shumë turistë të huaj, po njëkohësisht edhe për ta pasionuarit ndaj natyrës në Shqipëri është një ndër ato destinacionet që është gjithmonë atë bucket listin për të bërë check. Kështu që kjo po. Cili është një mal që ka filluar të ketë më shumë popularitet viteve të fundit dhe duket se të gjithë ata që duan ta provojnë aventurën fillojnë edhe japin më shumë jehon pikërisht këtij vendi, këtij mali. Me thënë të drejtën, Maja e Çikës ka disa vite që ka nisur. Maja e Çikës është në Llogara, gjendet në Llogara dhe prej aty jo vetëm ti ke kënaqësinë e të ngjiturit në mal, po njëkohësisht horizonti që të ofrohet, sidomos në ditët që janë të mira dhe nuk ka re, pra gjithë horizonti i jonit që shifet përballë është një ndër ato pjesët kryesore që ka marrë shumë hovë viteve të fundit. Njëkohësisht ne i themi Maja e Dritës ndodhet në zonën e jugut, po ashtu është shumë e bukur. Jezerca është dashuria e gjithëve për arsye sepse në të gjitha alpet shqiptare dhe mund ta them me plot gojën në të gjitha zonën e majave të Ballkanit, Jezerca është ndër majat më të rrezikshme për tu ngjitur. Pra është një lloj sfide jo vetëm me malet, po edhe me veten për ta ngjitur si destinacion. Njëkohësisht pamja që ofron është një mrekulli shumë e madhe. E kam gjetur personalisht. Flasim për sfidat në këtë rast, sepse thua është pikërisht edhe ajo dëshira mbase e njerëzve që kanë për sfiduar veten, përpos faktit që të sfidon nga dhe më pas triumfon nga ana fizike. Sa të ndikon nga pjesa psikologjike për të sfiduar veten edhe më pas kur triumfon dhe je në majat më të
lartë, ashtu si ndodhe dhe në përditshmërinë që duhet të kapim këto maja të më të larta në jetën e përditshme. Me thënë të drejtën, unë mund ta them me plot gojën që pjesa e hiking, duke e ndërlidhur disi edhe me formimin tim si punonjëse sociale, hiking njihet botërisht si një ndër praktikat të cilat shërbejnë për të ulur nivelin e stresit, për të rikuperuar situata post-depresioni, për të marrë frymëzim kur në jetën tënde ti kupton që ajo drita për të arritur gjërat është disishuar, kështu që patjetër që ndikon dhe ndikon shumë. Nuk ndikon vetëm nga ana fizike, ndikon sepse të unë në mendimin tim personal mendoj që çdo person që kthehet në natyrë kthehet në rrënjët e veta. Domethënë është diçka fizike, është biologjike, është aty ku gjithsesi nga ne ka rrënjën. Kur ti bën këtë lloj ngjitje që praktikisht duhet të jetë natyrale, domethënë gjithë pjesa e ngjitjeve të maleve vjen si një lloj edhe në fizikun e njeriu është natyrale si lëvizje për të ngjitur malet. Atëherë ti duke u kthyer më shumë në këto rrënjët e tua, patjetër që ke atë predispozitën që në ratë të parë ta lirosh trurin nga të gjitha mendimet dhe gjëja e vetme ku ti fokusohesh është okay, cili do jetë hapi i radhës. Domethënë duhet të llogarisë vetëm hapin e radhës. Domethënë ku jam tani dhe ku duhet ta vendos këmbën tani dhe të shikoj për më tej. Mendoj që kjo është një ndër ato po them gjërat që duhet ta kemi edhe në përditshmërinë tonë dhe mali ta jep, sepse ti duhet shikosh ku je dhe të llogarisësh vetëm atë hapin e radhës, mos mendo për shumë gjatë, se të ardhmes nuk i dihet asnjëherë. A kanë filluar ta përdorin edhe më shumë këtë terapi, të paktën në Shqipëri? Po, po, në fakt ka nisur diku nga viti 2017, ka pasur një boom goxha të madh në pjesën e të gjithë shqiptarëve që kërkonin këtë pjesën e ngjitjes së maleve, kështu që ka nisur në këtë periudhë kohë, vazhdon akoma që të jetë dhe patjetër që kërkohet si pjesë, do të thënë jo të gjithë, shpeshherë jo të gjithë nuk do të thënë nuk ja konfirmojnë as vetes vet ndonjëherë dhe është okay, do të thënë secili nga ne e di vet të kuptojë që kur po ngjit ato malet po ngjit për një arsye të caktuar, arsyeja është personale, gjithë secili e di. Por që patjetër që të sjell mbrapa jashtëzakonisht shumë të mira, sidomos edhe në pjesën psikologjike. Çfarë feedback-u ke ndier me shumë persona që kanë ngjitur malin për herë të parë? Jam kurioze për ata që kanë provuar në fillimet e tyre, çfarë ndjesi u ka dhënë kjo ngjitje e malit, po në të njëjtën kohë nga ana figurative edhe një farë sfide dhe triumfi edhe nga aspekti personal. Po, me thënë të drejtën, shumica prej tyre, po them, në atë pjesën kur ne ktheheshim sërish në fugon, po flasë këtu 2017-2018, kur ne ktheheshim pas ngjitjes e një mali, që të gjithë, do të thënë, ishin si, po them, si të liruar, në sensin që si të liruar nga ato problemet që mund të kishin pasur për ditëshmërinë e tyre dhe vetëm gjë që mendonin ua si e ngjita, ua sa bukur ishte, ua çfarë energjie mora dhe realisht mali të lë një energji shumë të madhe, praktikisht të mbush shpirtin, do thoja. Kështu që në këtë pikë, patjetër që emocionet janë patjetër pozitive. Sidomos ata që e pëlqejnë herën e parë, të thash, është diçka që pastaj të kthehet si mikrob, do thoja, që ti e kërkon dhe e kërkon gjithmonë si gjë, sepse ajo feedbacku që të sjell mbrapa mali, mënyra se si të mbush, filozofia që ndonjëherë ti e përjeton, është jashtëzakonisht shumë e bukur. Kështu që të gjithë ata që e kanë provuar pjesën e ngjitjes dhe pastaj e kanë vazhduar, u mbaj mend ne në 2017 bënim një lloj, po them, misioni, që e quanim misionin Korab, dhe fillonim me majat më të vogla, duke nisur të thash nga Bovilla, nga Syri Ciklopit, Mali Fagut, Maja e Gurit, edhe pasaj nisnim me nivelin e moderuar, derisa në fund fare ngjisnim Korabin. Po them, dikute 90% që nisni në fillim, ishin deri në fund. Do me thënë, vetëm një 10% që mund bënte një skip të vogël, dhe të gjithë, do me thënë, shumë prej tyre tani e kanë këthyre në profesion, do me thënë, e kanë nisur si klient, dhe janë këthyre në guida profesioniste të kësaj kategorie. Kështu që në këtë pik, mendoj që mali u ka falur shumë që gjithë. Dashuria e sigurt, pra që triumfon në këtë rast. Ja, gjithmonë triumfon. Nëse flasim për gjërat e nevojshme që duhet kemi patjetër në momentin që nisemi për hiking, për një terren që është paksa më i thjeshtë, ndërkohë dhe për një terren që është më i vështirë për të bërë. Çfarë do të kemi? Gjëja kryesore, këpucët.
Gjithmonë, gjëja kryesore duhet i përshtatet terrenit ku po shkon. Ka këpucë të cilat të kërkojnë pjesën e bazamentit që ta kenë të përshtatshme për majat të thepisura, për shembull, Jezerca është një maj e cila gurin e ka shumë të mpret, kështu që bazamenti i këpucëve të hiking duhet të jenë patjetër të përshtatura për këtë pjesë. Ka këpucë të tjera që duhet të jenë që më shumë është ecje, por ecje e gjatë dhe nuk ka këtë lloj vështirësie, kështu që bazamenti i këpucës është thelbësoria. Çfarë duhet kemi parasysh tjetër është patjetër pjesa e veshjeve termike. Një erë të fryjë në majën e malit dhe nëse ti je i djersitur, patjetër që e morë një të ftohtë që të zgjat minimalisht 2 javë. Dhe nuk mund të hajmë të paktën ato 2 javë më pas. Po. Kështu që në këtë pikë pjesa e veshjeve është shumë e rëndësishme. Duhet parë gjithmonë moti, që do të thotë duhet kemi parasysh edhe veshjet kundra shiut. Ne kemi një shprehje që gjithmonë e themi, më mirë të mbash sesa të qash. Domethënë gjithmonë është më mirë që të kesh disa gjëra shtesë në atë çantën tënde të hiking edhe të jesh i përgatitur për çfarëdo lloj kushti atmosferik që mund të vijë, sepse ndonjëherë në majat e maleve moti është edhe i paparashikueshëm. Ti mendon se koha është e hapur kur për një minutë ty të mbledhën në ret dhe ti thua, "Okej." Nuk ishte kështu, nuk e parashikova këtë gjën, kështu që gjithmonë duan në armasa. Pra përfresu një mbanë se sa që janë në fund të ditës. Pa tjetër që po, por që ta ri për mbledhin dhe njëherë. Këpucët, veshjet e dura, pantalonat e dura, veshjet termike, si të mërës për pjesën e sipërme edhe të krerorit, gjaketa që duhet gjithmonë, ndoj një gjaket kundra shiut, e cila një kosi shpesher është edhe kundra ajeres, kapelja në ditët që kemi diellin, edhe kremi SPF-ja, 50 gjithmonë. Mali është një ndër pjesët që realisht ka një ekspozim shumë të madh, sidomos në ditën me diell, kështu që duhet të jetë patjetër. Ndërkohë, vështirësit kanë përshtypjen siç është edhe sfida më e madhe. Po a kemi vështirësi që mbase mund të na frikësojnë edhe më shumë ose të paktën që për disa fillestar i pengon për ta vazhduar këtë rrugë. Cilat janë vështirësitë që hasin më shumë në momentin që bëjnë hiking? Shpesh herë ka të bëjë me pjesën e rezistencës fizike. Domethënë hiking ndonjëherë jo gjithmonë të kërkon trupa të cilët të kenë pjesën e ekspozimit me sportin, mund të jesh i ekspozuar me sportin, mund mos jesh i ekspozuar me sportin, pra pjesën e ushtrimit në palestra apo gjëra të tjera që neve në qytetet tona urbane mund të zgjedhim për të bërë. Ajo çfarë ndodh si sfidë kryesore fillimisht është rezistenca. Pra si qase shti pjesa e mënyrës se si fiziku jot përballet me pjesën e ecjes. Por të thash, nëse në fillim e nisi me destinacione të vogla, jo shumë të gjata, të cilat deri diku të ekspozojnë ndaj vështirësive në një nivel të moderuar, ti e kupton shumë qartë nëse e ke qef këtë gjë apo jo. Dhe pastaj më vonë, okay, nëse për ty është shumë e vështirë, ti nuk zgjedh që ta bësh më, nëse e ke dëshirë, vështirësia gjithmonë superohet edhe ti e ndjek pasionin që ke për këtë gjë. Këto rrugtimet, mund të themi që bëhen në male, a janë më shumë më interesante dhe mbase më të përqafuar në momenti që ka grupe të mëdha apo grupe të vogla? Varet gjithmonë qëllimi. Cili është qëllimi? Varet gjithmonë qëllimi, sepse ka persona që shijojnë shumë në shoqëri dhe në grupe të mëdhenj, ose për shembull ka persona që vinë pikërisht për të krijuar shoqëri, për të zgjeruar rrethin shoqëror, kështu që varet gjithmonë nga qëllimi për cili po vjen. Ndërkohë, çfarë grup moshe janë ata që janë më të rregullt sa i përket hiking? Po, tani, janë gjitha grupë moshat. Ne kemi pasur raste që nga fëmijë, domethënë që kanë ardhur në Guida edhe deri mosha, po them, mbi 60, mbi 70 vjeç, kështu që janë të gjitha grupë moshat, të cilat e zgjedhin për ata që kanë dëshirë. Tani grupë mosha më e madhe, domethënë që është më shumë në numër, janë praktikisht të rinjt. Po them, mosha mbi 22 deri në 45, është një grupë moshë që e gjën shpesh ndër male. Ndërkohë, periudha më e mirë për t'i bërë këto vizita në male, cilat janë, ose ato të përshtatshmet që përqafohen më shumë edhe këshillohen atë njëjtën kohë? Më shumë përqafohet pranvera dhe vjeshta. Pranvera përqafohet më tepër për pjesën e kontrastit të ngjyrave që sjell mali, që do të thotë është jeshilja e pyllit që fillon dhe lulëzon, është dëbora në male që vazhdon, nuk ka shkrirë akoma, është në ditët e bukura është bluja e qiellit që të falet, kështu që në këtë pikë të gjitha ngjyrat të kërkojnë të falin atë ndjesinë që ti do që ta gjesh. Dhe kështu personat e zgjedhin shumë pranverën, zgjidhet shumë vjeshta po ashtu për atë ngjyrën e artë që ofron. Po njëkohësisht dhe në verë ka pasur shumë persona që e kërkojnë. Pastaj ata që zgjedhin dimrin,
ata janë realisht profesionistë të gjës dhe e kërkojnë ta sfidojnë veten në një nivel më të lartë sepse të ngjitesh më ajat me dëbor nuk është aq e thjeshtë saqë është që ta ngjitesh në pranverë kur këmba jote shkel vetëm tokën. Ndërkohë, nëse flasim edhe për udhëzuesit që mund të vinë rrugës para që të kemi guidat me vete, a ka nga ata që vendosin për shembull që ti bëjnë vetë këto apo duhet patjetër të jetë edhe një guid që të tregojë edhe terrenet cilat janë më të vështira, ku duhet bësh kujdes? Unë e them dhe duhet them gjithmonë që një guid është gjithmonë e nevojshme. Duhet patjetër. Ne kemi pasur pafund raste të aksidenteve që kanë ndodhur, sidomos në kalimin Valbon-Theth, të personave të cilët e merrin iniciativën për ta bërë këtë shteg pa marrë një guid profesioniste. Okej, GPS-i ty mund të tregoj rrugën, por se si është terreni, nuk ta tregon GPS-i. Kështu që inteligjenca artificiale nuk ka për ta zvendësuar asnjëherë atë çfarë njeriu që di atë shteg ty të ofron, sepse tek e fundit edhe nëse nuk ke mundësinë apo nuk u bëre mbar që të marrësh një guid profesioniste të gjës, mund të pyesësh dikë të zonës që e ka bërë me mira herë atë kalim, e di shtegun edhe mund të ndihmoj. Ka momente që syri jot as nuk e percepton që ajo rriptoke ku ti po kalon është e rrëshqishme dhe ti mund të biesh dhe kështu ka ndodhur. Në shumë raste të turistëve të huaj ne kemi pasur aksidente me fatale, kanë humbur jetën. Kështu që në këtë pikë gjithmonë duhet një guid. Domethënë unë nuk e sugjeroj asnjëherë që të ngjiten majat e maleve pa patur një guid profesioniste. Dhe unë, kur kam gjitur Jezersën, kam marrë një guid profesioniste që e kishte bërë mbi 30 hera të shteg. Kështu që në këtë pikë gjithmonë duhet një profesionist i maleve, pa tjetër. Përmendë inteligjencën artificiale, a mund të themi që industria e turizmit është më pak për të mos thënë as pak e rrezikuar nga zëvendësimi i profesioneve? Ka, po them, zëvendësimi i profesioneve, ajo që fajnë turistët kërkojnë në pjesën e turizmit, gjithmonë është eksperienca, që do të thotë, nuk vinë vetëm për të parë një vend të caktuar, nuk vinë vetëm për të parë luginën e Valbonës, kërkojnë atë eksperiencën, atë ndërveprimin njëri me njëri. Shpeshherë duan të ndihen si banorë të zonës, pra të kuptojnë fikse si jetojnë banorët e zonës, si sillen, si e bën turizmin. Dhe në shumë raste zgjidhin bujtina të vogla dhe jo resorte të mëdha për të kaluar pushimet e tyre. Në këtë pikë patjetër që mund ta them që nuk besoj se është e rrezikuar, pasi për persona që vinë për të kërkuar këtë lloj ndjeshmërie, po them, për ta marrë këtë lloj ndjenje me veten e tyre, këtë lloj emocioni, inteligjenca artificiale nuk ua jep dot. Por gjithsesi ka një lloj përshtatje, për shembull kanë nisur turet virtuale të muzeve të ndryshme që jepen, kështu që ka një lloj përshtatje për ata që ndoshta fizikisht nuk i ndjekin dot ose nuk vinë dot, por ende jo. Nuk e di çfarë ende jo. Ndërkohë se përmendë edhe bujtinat, po jo resortet luksoze që zgjedhin, a janë të kushtueshme këto udhëtime që mund të bëjmë ne për malin duke përfshirë kështu guiden që kemi me vete, gjërat e nevojshme që duhet kemi gjithashtu, qëndrimet? Me thënë drejtën, Shqipëria vazhdon të jetë një ndër ato destinacione, jo vetëm për turistët e huaj, po dhe për vetë turistët vendas, për vetë shqiptarë që duan të eksplorojnë, që hynë në kategorinë e turizmit jo shumë të kushtueshëm. Do me thënë, ke alternativa zgjedhjeje, kudo, sidomos në momenti kur ti e zgjedh që të vizitosh destinacionet e caktuara në grup, disa nga kostot e udhëtimit, pa tjetër që ndahen për shumë persona dhe nuk vjen kostoja shumë e lartë. Por të thash, ashtu si që egzistojnë resortet, egzistojnë dhe bujtinat që t'japin një kosto më të vogël, që unë me thënë të drejtën jam shumë partizane e tyre në sensin që i ofrojnë një loj ndjeshmërie tjetër turizmit. Pra, kur ti shkon në Valbonë dhe pi një gotë raki me kolgjonin, nuk e gjenë dot në resortet e tjera që janë aty vërdalë. Kështu që pa tjetër që bujtina dhe egzistenca e familjeve që punojnë për turizmin dhe javin shërbimin e tyre, jo shumë të kushtushëm, është një alternativë shumë e mirë për turizmin. Pra, le të shërbejnë të gjitha këto këshilla si thirrje, por në të njëjtën kohë si ndihmës për të gjithë ata që duan ta sfidojnë veten edhe të shkojnë kështu për të bërë këtë terapi kaq të kërkuar që ofron vetëm natyra. Unë të falenderoj shumë për të gjitha këshillat dhe eksperiencën shumë dimensionale që sollet tek ditën e sotme. Faleminderit shumë Adelina, kënaqësi.